Hello! Sieni! Un po' agjeroj me kamerën, kështu që do ma bëni halal mua sa t'ja marr pak dorën. Tani, ideja është, po si ju kam një herë, duhet të më tregoni pak në përkomente si keni kaluar. Unë u ktheva nga pushimi im. Ah, dhe jam goxha e motivuar edhe... Ja, e ka vendosur këtu, jam me pijama, sepse sa po era dhe duhet që të zhvishem. Por, anyway, ja ta lëm këtu. Wow! Që ka qefi madh! Po thoja që kjo video ndoshta do jetë pak e çuditshme, sepse unë do ta editoj për herë të parë në laptop, sepse gjithmonë kam punuar nga celulari dhe editoja në iMovie në telefon. Ndërsa tani do ta editoj me programe të tjera, duhet të eksploroj pak programe, ndoshta duhet të blej atë paketën e Adobe Premiere-s që do ta blej normalisht, të bëj në një abonim vjetor, që të jetë çdo gjë sa më mirë të jetë mundur, sepse I'm very into this. Okej, tani do iki që të punoj, do ulem. Është e martë. Okej, më pëlqej ka shumë. Duhet i kisha vendosur atë. Wow, pretty. Okay, girl. Okay, autofokus on. Okay, jam e dashuruar pas kësaj kamere. Kamera është Sony ZV-1, që në 2020 ndodhi si kamera më e mirë për vlogging. Dhe unë e bleva në Zvicër, do me thënë e bleu online shoqja ime dhe unë kur shkova e mora dhe e pagova. Dhe jam shumë entuziaste sepse është një ndër investimet më të bukura që kam bërë lidhur me content creating edhe staff. Edhe tashti ja, i kam. Të shohim sa do jetë në fund të javës. Duhet jeni pak të duruara me mua, edhe duhet jeni edhe pak be gentle with me. Dhe ndonjëherë flas anglisht sepse më vjen shumë për kollaj edhe më tingëllon ndonjëherë më e kuptueshme se sa të them fjalën shqip që jini të kujdesshme me mua. Do me be gentle, dihet për çfarë kam fjalën, po gjithsesi kam shumë djegës që janë të huaj, sidomos nga udhëtimi i fundit që bëra, kështu që ndoshta duhet të filloj të vë dhe titrat në anglisht poshtë, kështu që do ta bëjmë. Tani ika. Okej. Drita është, do me thënë unë zakonisht xhiroj gjithmonë para dritareve, ndërkohë tani jam pas një muri këtu dhe cilësia është kjo që është. Gjën, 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 kamera, I love you. Tani, për mëngjes, kam nga këto, që i marrë të krasmani. Edhe do t'i luaj me krem bajameje, edhe me mjaltë, dhe bëhen super të shishme. The best thing ever. Ky sandwich. Për mua është Lori. Besoj ta më hapur mirë tash edhe këtu në pasqyrë. Okej, perfekt. Tani do i ketë laj duart. Bye. Okej, besoj. Kjo është edhe veshja ime përfundimtare. Kam veshur dy xhaketa sepse është ftohtë, vendosa edhe një bere. Flokët nuk ishin në gjendjen më të mirë të mundshme, po prandaj ka kapele dhe bereta. Jemi duke vërë një qi content për Instagram edhe content për YouTube. Po shohim pak të feature-a që farë ka që të kapë drita e dur. Por e që t'ja dali. Mirë më njësë. Sot është e premte dhe më më kardur cikli dhe jam e vdekur, por okej, ja dola të qoesha shumë herët, sepse zakonisht kur më vjen cikli dhe dërgoj pjerë në qerë dhe mund të fletem në një gjysë more thjesht për të marrë ato fuqit, po qova direkt, bëra këto ondet, kam veshur setin më të papar në bot, kështu si stili, paka shumë, ta një e keni vënë re qëfar kam dëshirë të vesh, atje është një rëmuje frikshme, për të ta regulli pas e të kthehem. Kishte më shumë diell në mëngjes, por nuk paska më.
Ti se si është goxha, goxha ftohtë, kështu që më duhet që të hedh patjetër diçka krave përveç një palltoje. Bye. Kjo javë ka qenë shumë intense, sepse kemi punuar shumë. Besoj që ja kemi dalë të marrim pak dorën me kamerën, do ta shohim kur ta editoj. Gjysi është i dashuruar pas kamerës? Po, patjetër. Po Pieri? Edhe Pieri. I pëlqen kamera shumë? Okay. Ergysi është the father of the year. Duhet t'i japim ndonjë çmim këtij djali sepse bën një punë të mrekullueshme. Ndonjëherë më vë mua në pikë pyetje nëse unë po bëj një punë të mrekullueshme. Gjithsesi, tani do bëjmë Pierit banj, do bëjmë edhe për vete dush dhe do gatuam ndonjë gjë të mirë për të ngrënë nëse kam nerva, sepse mua sot më ka ardhur edhe cikli dhe kam pirë qetësuesa sepse për ndryshe po ngordhja. Pieri nuk do të ha shpirti. Pieri këtë javë ka bërë goxha naze në të ngrënë. Ha, më mirë tani? Më mirë tani, Drita? Që i bërë? Thjesht vendosa movie nga ato intelligent auto. Movie it is. Ok, Drita, më mirë tani, sepse për nuk e vedja shumë e zbardhur. Do kos, mama? Do kos, Pieri? Do kos? Shive Pieri kusht. Ok, po mere me Pierin. Hello. Sot është e shtunë dhe Pier sot u zgjua me temperaturë. Po të pak të nga qenë aktiv dhe nuk i kam dhe në paracetamol deri tani, sepse zakonisht ja paracetamol vetëm nëse do ketë temperaturë në darkë, sepse më trëmb nata, po gjatë ditës nëse ka dhe 36 nuk i ja paracetamol, sepse konsultojmë gjithmonë me mjek që jetojnë jashtë. Edhe protokolli atje gjithmonë më duket më i logjikshëm se sa protokolli këtu që e çova një herë vizitova Pierre dhe kishte thjerëse të ngjyrur dhe më mbushi recetën me kortizonik. What the fuck. Tani do dal pak me Ergysin. Mbas e bëj pak shopping, të shoh dje. Kemi vler babola. Nëse i mbani vend. Edhe përbënim të dy gara, kush mund të flutë s'ka më të mëdhaja. Edhe thash, hello, e registrojmë një sot ose kur t'kemi mundësi. Sepse kemi në fund tani, sepse që të bëjmë neve me një fëmijë në shtëpi, do organizohemi edhe pje që u knaq me flutëska dhe do bëjmë një gara kush do bëjmë flutëska të më të mëdhaja të kuqë trakizit këtu. Shumë e dhja të thëmë, për që i ka dhja. Mos e vajtë ora për shumë. Oh, neve kemi një problem shumë të madhë me gatrimin e ditëve të javës. Po, gjithsesi, e rëndësia e vetë me sotme është ky mëngjes që ka përgatitur Ergysi. Super yummy. Edhe ajo avokadoja mo kishte goditur aqe shëndetshme, të me thënë, në vetë vetën e vetë. Shifë. Perfekte, jeshilja perfekte, ishte e butë, është nga këto të erëta. Edhe Pirushi hëngri buk me vezë, edhe... është shumë i mirë lëngu, sa i mirë është mama? Sa i mirë është? Pia pak lëngu. Pje pak lëngu të pi mami pak? A? A? Të kërë të? Po. Nejse. Me Kika, e ka Pieri Kika. Sa e buk, iku Erma, iku mami, iku. Kam veshur një jaket oversize që është e Nexit dhe kam marrë nga këto shamia që ja vendos edhe Pierushit ndonjëherë si bandana ose kështu. Janë të Nexit edhe këto. Edhe i vendos edhe vetë se më duket shumë. I jep veshjes një frym komplet tjetër. Ndonjëherë kur jam e stresuar,
I themer kësi do zemra i hypim pak makinës edhe vim vërdall në për qytet se më çliron, do ngredhe zërin e kështu jam, sot jam pak shumë emocionale nuk e di pse. Do t'i ngredhe zërin muzikës, po pastaj pasi të mbyt videon se na kap copyrighti. Edhe na dërgon disclaimer si YouTube. Edhe kemi këtu dhe djalin tim të madh të preferuar. Kam kaq kohë që them duhet të bëj patentën, duhet të bëj patentën dhe nuk po bëhem mbar ta bëj patentën, sepse shoh që më pengon pafund, sepse jam komplet e varur nga Airbusi, se me taksi nuk para lëviz. Një ditë hypa në autobus pas kaq shumë vitesh dhe ishte okay. Mund të lëviz me autobus pas edhe problemi. Thjesht është ngadalt. Dhe nëse më duhet që të nxitoj në verë më fiksua që do të merja Vespa. Po dikush më tha që duhet të kishe patent që t'i jepja asaj Vespës së vjetër, sepse ka dhe këto modele të reja. Rë, kur i hidhje, takova... Po, takuam një qift kur ishim në plazh, rastësisht, sepse ju afrua Pierushi. Edhe kemi kaluar gjithë ditën me atë qiftin dhe ishin shumë të lezetshëm dhe kaluam një ditë fantastike, ishim të pa njohur praktikisht. Ergës, remember? Dhe ai djali kishte shumë njohuri mbi motorët edhe po më shpjegonte se si funksiononte Vespa, që ishte bla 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 bla. Ishte një çarje pyçe, pak a shumë. Të tingëlloj dhe boring shumicën e kohës, sepse jeta na ka përplasur me shumë gjëra dhe nuk detyrimisht jo se bësh boring, po je pak më e tërhequr edhe në mënyrën si mendon gjëra dhe un jam kjo. Do një më bëhet vetja shumë filozofike dhe thënë të janë në boring, i më mërzit e njërëzit. Pa, ajo vajza, dhe unë i bëjt dhe komente gjithë më në saj, sepse I love her, I'm a fan of her. Edhe, nëse duat diçka për YouTube-in është që të kesh qef të mos të mërzitet video, ja, kaq, do me thënë, dhe dua shumë që dhe ju të më thoni nëse video të bëhen boring, ose gjëra si këto, sepse nuk dua. Dua që të jenë gjithmonë të këndshme dhe pse jo. Të bukura këtu. dhe pse jo. I am feeling myself today. Dhe sot do punoj gjithë ditën që ta editoj këtë video dhe ta postoj në mbrëmje. Do jetë gjatë besoj dhe ndoshta do postoj pas 3 ditësh. Ndikon shumë interneti sepse kur isha në Zvicër postojshin videot, edhe ajo video që ishte diçka si më gjatë u postua kështu direkt. Lucy. Shif. Kam marr babolin. Do e bëjmë babolin. Kam marr babolin. Do ta bëjmë kur të ndalojmë diku pastaj, do e bëjmë sfidën bashkë këtu. Ok. Besoj e mbyllë, kemi bërë edhe... Tani, neve besoj e mbaruam edhe contentin për në Instagram. Jo, mere? Pashile të filloj gara. Okej, kush me ndoni ju se do fitoj, mund të komentoni më poshtë. Se imagino të fitoj unë. Se unë e di që të fitoj në gjysi. Okej, kjo është kaq i madh dhe do aq shumë forcë për të përtypur. Es con suco de fruta. ¿Me entiendes que se me sube de tesisa? Es fruta. Në e buza, du da shpejtur, se nuk dëndjeve dhe nuk e... A ku përsa? Në nëmë gati. Një, dy, tre! Mm.
Ergysi në shtëpi ka bërë fluckat më të mëdha në botë. Sa kokë ai? Dhe Ergysi e ka kokën e madhe. Mua, aroma fruta. Na fillo tjetër. Jo, e mbyllim. Mu dhejme e mbyllim. Gjë, ka njërës që bëjnë shumë fluska të mëdhaja. Shgënjyse, na falni. Jemi fjeshtë të vjetër. Se si mbaje gati se unë... Ha, ta mbaje, okej, po, më këpute dora ta mbaje gjithë kohën. Se do... Okej, Ergysi dërsa të shkojnë në shtëpi. Ergysi, by the way, filloj vrapin. Unë nuk munda që... Nuk ka mundësi që të dalë, po... Base... base javës tjetër. Do jemi pak më mirë me kohën. Tani... Vendosim rripin e sigurimit. Ergysi mund të heqësh dorë, s'ka problem. Je lejuar të heqësh dorë. Dështim total. Po. Dështim total. Sot e kam adhuruar këtë kohën. Dhe realisht me zi po pres që të vi pranë vera, jam shumë e lodhur me të ftohtin, me rroba, dua të zhvishem, të vesh sa më pak layers edhe shtresa. E bukur, ëh? Sepse edhe kamera bën punën e vet fantastike. E shoh edhe më pëlqen çdo minutë më shumë. Wow, okay. Çdo minutë më shumë kjo kamera ime vogël e bukur. Më tha babi se e takova sot edhe a tregova dhe i thash sa e mora, se prindrit ta normalisht kanë koncept tjetër. Edhe tha, e mirë tha se e ke marrë ta kesh për gjithë jetën. Po, i thash. Për gjithë jetën. Qa për ndodhë këtu, pse pas ka njërës protesta? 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 Okay. Në të që në shpit. Okej. Okay. Tani, u them që ta mbyllim këtë video, Ergysi me ndonë. Do bëjmë traditën tonë? Okej. Okay. Tjetër. Nëse keni më rritur deri këtu, do thotë që e keni parë video. Videon deri në fund. Dhe ne ju falenderojmë pa fund, sepse realisht po rritemi çdo ditë edhe në një periudhë kohore kaq të shkurtër dhe jam shumë mirënjohëse. E di që ndoshta... E di që ndoshta kanali im nuk është më argëtues i mundshëm, por është një është përditshmëria ime. Uroj shumë që të merrni motivime dhe sa më shumë energji të bukura nga videot tona. Edhe kështu ju puth shumë edhe shifemi në videon e radhës, sepse kam gja në mundje se çfarë do bëjmë javën që vjen. Kështu që tani po ju lë, edhe shihemi. Mua. Mua. Bye.